Jemi rikthyer në studio, ky vit që jemi duke lënë pas, na ka afruar më shumë me teknologjinë, por kjo nuk do të thotë që na ka larguar nga libri apo nga informacioni i vlefshëm, ne të rriturve, por patjetër edhe fëmijëve. Do të flasim tani për biblioteka të ndryshme. Un kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio Faula Hodaj. Faula, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në 75, është kënaqësi të keni sot me ne. Faula, më tregu pak më shumë mbi projektin Bibliotek. Shumë faleminderit për ftesën. Projekti në fakt është një iniciativë shumë interesante në të cilën Bashkia e Tiranës, të cilën unë përfaqësoj, ka bashkuar forcat me organizatën e UNICEF-it në Shqipëri dhe po transformon bibliotekat e qytetit. Pra, bibliotekat që janë hapësira publike, të ofruara për komunitetin, si shërbim publik, tashmë janë dhe teknologjike, janë inkubator teknologjik për fëmijët, për të rinjt, për gjithë komunitetin. Faula, si lindi nevoja për të pasur këto lloj bibliotekash? Edukimi digital është një nga nevojat prioritare që ka vendi ynë dhe në këtë kuadër kjo iniciativë ndihmon fëmijët të rinjt në mënyrë që të rrisin edukimin e tyre digital, pra aftësitë e tyre digitale në përputhje me kërkesat që ka dhe shekulli, sepse nëse më përpara fëmijët të rinj kishin ëndra të bëhem kontabilist, të bëhem juriste, pra edhe brezim, tashmë për fëmijët është shumë interesante, është shumë sfiduese bota e teknologjisë. Kështu që prandaj na shkojmë më afër fëmijëve me këtë koncept. Tjetër. Bibliotek, sa kohë ka që ka nisur si projekt edhe sa i përhapur është në Tiranë? Bibliotek ka afër një vit, që është në qytetin e Tiranës dhe është nisur me 4 biblioteka pilota. Në 4 njësi administrative, përkatësisht 4, 7, 8 dhe 10. Bibliotekat janë Aleksandër Mojsiu, Musineko Kalari, Misto Treska dhe Hamid Beqa. Dhe janë 4 stacione, pra teknologjike të reja në qytet. Dhe çfarë nevoja ka komuniteti që pikërisht ky projekt i plotëson? Komuniteti ka jashtëzakonisht shumë nevoja, sidomos në këtë situatë që po jetojmë, por është shumë e rëndësishme që pra një nga gjërat për shumë që unë nuk e përmenda është që bibliotekat japin dhe mundësinë që të kërkohet në internet në spotin Friendly Wi-Fi, që është prap një iniciativë e Bashkisë Tiranë, ku fëmijët të rinjt mund të kërkojnë internet, mund të punojnë internet, duke qenë të mbrojtur nga përmbajtja abuzive që kanë internet. Kështu që në këtë kuadër, plus Friendly Wi-Fi, plus faktit që bibliotekat janë me kompjutera, me tableta, me pajisje teknologjike, të cilat të japin më shumë për të edukuar në fushën digitale, bëhet një set shumë i mirë për fëmijët dhe për të rinjt, për gjithë interesuarit. Pra, nevojat e edukimit digital patjetër, nevojat për të patur sipërmarrëset e rinjtë të nesërmes në këtë botë që po jetojmë, në botën teknologjike, ofrohet një mundësi nëpërmjet. Pra, këto për shumë PC-t kanë brënda gjuhë kodimi. Unë vetë di shumë pak, kështu që në fushën e gjuhës kodimit dhe shoh fëmijë interesuar, kemi parë fëmijë që vinë, duan të mësojnë për gjuhët e kodimit, duan të trajnohen, dhe pra bibliotekat nisën me një koncept bazik dhe tashmë akoma po rriten, po zhvillohen sesione informimi aty, bëjmë trajnime, pra kam patur shumë lulëzim. Sa interes kanë pasur fëmijët gjatë këtij viti? Jo vetëm fëmijët, po edhe të rriturit. Në fillim ishte pak më e vështirë sepse duhej bërë një fushatë ndërgjegjësimi, dhe biblioteka ishte, siç e njohim, biblioteka është vendi i librave. Por tashmë digitalizimi po prek çdo fushë. Ndaj unë e dashuroj librin, por e dashuroj patjetër edhe teknologjinë, sepse është e pashmangshme. Kështu që interesi është rritur shumë dhe ne jemi shumë të lumtur që fëmijët kanë një hapësirë tashmë, sepse vetë koncepti bibliotekës, biblioteka është në lagjën tënde. Pra ti ke një hapësirë në lagje ku mund të shkosh dhe të edukohesh dhe të gjesh vendin ku mund të bësh koduesi i ardhshëm ose mund të bësh startup sipërmarrësi i ardhshëm. Kështu që interesi është rritur shumë dhe gjithashtu familjet kanë kuptuar se sa të ruajtur e të mbrojtur janë fëmijët që sjellin në biblioteka dhe duan të sjellin fëmijët atje. Faula, të gjithë mund të kenë akses në këto biblioteka dhe si funksionon? Duhet të regjistrohen në bibliotekë dhe në më pas të kenë akses në këtë projekt kaq të madh? Të gjithë mund të kenë akses, mjafton të vizitojnë bibliotekat, bibliotekat janë të hapura për qytetarët e Tiranës. Gjithashtu, ajo që kemi bërë është që ne kemi ofruar pra mundësi që të regjistrohen në trajnime, në sesione informuese që ofrojmë nëpërmjet bibliotekave. Patjetër që çdo kush mund të shkojë të vizitojë një bibliotekë, çdo kush mund të aksesojë një kompjuter dhe të shohë çfarë programesh ka brenda, të kuptojë më shumë për projektin.
por nëse dëshirojnë sesione informimi, trajnime, për shembull, ne së shpejti do zhvillojmë një konkurs. Që është për të rinë deri në 18 vjeç, është diçka komplet e re, sepse me vërte të rinjt ka konkuruar për të ndërtuar start-upe, por për fëmijët është koncept i ri dhe urojm që të jetë është sfiduese, urojm që të jetë shumë mikpritse edhe për fëmijët. Dhe ky konkurs do jetë për fëmijët të apasionuar në botën e teknologjisë, do mentorohen, do trajnohen dhe do zgjidhet një ide. Ka nisur regjistrimi të së aplikimeve të parë? Po, tani do hapim thirrjen e aplikimeve, kështu që në fund të them do të shumë. Por formulari do të shpërndahet, do të jetë i hapur për gjithë, do të shpërndahet në rrjetet sociale, me që jetojmë edhe në kushte pandemie. Dhe urojmë që të kemi ato big shot-et, domethënë, fëmijët. A ka limit moshe në aksesimin në bibliotekë? Po, maksimumi 18 vjeç, jo për aksesimin, për konkursin, për aksesimin jo. Për aksesimin jo. Mjafton, nëse janë fëmijë të vegjël, mund të jenë të shoqëruar nga prindrit? Pa tjetër, është e domosdoshme që të jenë prindrit në momentin që janë, sepse është si pas kufizimit të moshës, por dhe prindrit janë ndjerë shumë rahat me bibliotekat, kështu që kjo është një nga gjërat që na pëlqen më shumë. Ky projekt ka nisur përpara se të niste dhe të vinte COVID-19 në Shqipëri, apo jo? Po. Situata e pandemisë si ka ndikuar në përqafimin e këti projekti nga banorët e se cilës lagje ku janë bibliotekat? Pa tjetër që COVID-19 soli reagime si që dim të njerëzit soli situata të papritura për këdo, por në kuadrë të bibliotek ne jemi shumë të lumtur që solëm të projekt për njerëzit, në mos në kushtet e pandemis. Pra, qëlloj, nuk unë të them qëlloj fix, sepse nuk ishte e parashikuar, nuk ishte e parashikuar nga askush, por ishte një mundësi e artë që të aksesohet teknologjia, sepse pa tjetër me gjithë kushtet, me masat e respektuara, pra gjithë sesion informimi është bërë me maska, me regula, me higienizues, kështu që gjithë gjithë ka qënë e përcaktuar mirë dhe si pas regulloreve, por gjithë gjithë ka vijuar, sepse duke qënë që tashmë është teknologjia dhe aksesohet në mënyrë digitale, kjo e bërit e lekt që bibliotekë të ishte mirë në të pandemie. Do doja që të riktheshim pak edhe përsëri tek konkursi që ti përmendë pak më parë. Konkursi çfarë pritshmërisht keni dhe cila është arsyeja që po e bëni në mënyrë të motivohen sa më shumë të rinj dhe fëmijë? Me detyrimin e inovacionit në Bashkinë Tiranë, si detyrim e kemi bërë dhe disa sesione informimi tek bibliotekë, që quhen Bibliotek Talks. Dhe filluam të shihnim që të rinjt, pra ne sillnim të ftuar, që ishin në fushën e sipërmarrjes dhe tregonin historinë e tyre të jetës. Pa doreza, pra unë nuk isha moderatore, por unë isha thjesht ftuese e tyre. Dhe ata tregonin pa doreza dhe tregojnë akoma historinë e tyre dhe japin këshilla për të rinjtë dhe për fëmijët. Dhe pam që kishte një interes në rritje. Sesionet kanë pasur shumë interes? Po, kanë pasur shumë interes. Dhe fëmijët, nga habia e të gjithëve, ishin shumë të informuar me çfarë ndodh në botë. Me gigantët e teknologjisë në botë. Kështu që për këtë arsye ne menduam që t'i japim një mundësi që nëse kanë, sepse ata kanë ide. Nuk është se nuk kanë ide. Dhe t'i japim një mundësi që të mentorohen. Një gjë që mund t'i japësh në të riu është mentorimi, që është një aset që është pakthyeshëm dhe është i pamatshëm si vlerë. Dhe ata mund të mentorohen, mund të trajnohen, mund të zbavitën në këtë konkurs dhe në fund të dalin me një ide e cila edhe në qoftë se nuk zhvillohet si një produkt konkret, është një ide që atyre i vlen shumë se kanë provuar veten në sipërmarrje, kanë provuar veten në teknologji. Dhe është një mundësi e artë për ta. Projekti dhe ideja që në fund fiton dhe del më i miri do të mbështetet nga bashkia për të vënë në zbatim? Do të ketë çmime, urojmë që të ketë ide që të mund të vijnë edhe në zbatim, sepse jo, jemi shumë të hapur, por gjë që urojmë më shumë të ketë, unë e them gjithmonë, për posë qëmimeve, nuk ka si ajo vlera e të qëndrët një konkurs, me fëmijët të tjerë, me të rinjtë të tjerë, merë sfidën e konkursit, sfidën e vetë kryefjallës që është teknologjia. Kështu që, dhe nga njërë gjërat vogla bëjnë shumë impact, të me thënë është këthese jetës në momentin që dëgjon një fjallë që të bëjnë shumë impact të të, ka shumë dikim të të, pra është të ndryshon komplet si individ. Unë shpresoj vetëm që njerëzit të marrin një feedback dhe një impact të mirë. Si mund të aplikojnë?
Ata do aplikojnë online, kështu që në momentin që ne do iten prindrit, ne do e themi, do jetë faqja zyrtare, ne do kemi projekti më vete ka faqe të vetën, ka faqe të vetën, kështu që aty do ketë formular aplikimi për të gjithë qytetarët. Dhe pra fëmijët, prindrit e tyre, sepse nëse kanë ndonjë limit për të aplikuar. Ne synojmë që të kemi një limit 18 vjeç, sepse limit date në fakt e kisha fjalën limit date, besoj do të jetë 15 janari, duke qenë që do jetë në shkurt konkursi, kështu që sepse deri në 15 janar kush dëshiron që të aplikojë dhe ka atë idenë për projektin e tij mund të aplikojë. Mua më lind pyetja në fakt po përsa i përket banorëve të lagjeve të tjera, ku ende nuk janë hapur dhe nuk është zhvilluar ky projekt, a mund të regjistrohen në këto biblioteka apo duhet të presin derisa të vi? Patjetër, aksesi është për të gjithë, pra regjistrimi me sa e njoh unë të paktën, regjistrimi është për banorët e lagjes për librat. Pra, okay, ndërsa vetëm për të marrë një libër, por për aksesin në biblioteka është i hapur për të gjithë. Dhe gjithashtu vitin tjetër do të shtojmë bibliotekë dhe gjithashtu do të shkojmë në qytete të tjera për të promovuar iniciativën, sepse ka patur shumë interes. Kështu që konkretisht në 2021-shin çfarë pritshmërisht keni për sa i përket zgjerimit të projektit? Pritshmëritë e qyteteve të tjera, e rritjes së ndërgjegjësimit të kesh një bashkëpunim me cilat qytete? Tani konkretisht nuk i them okay. Dot, por do të jenë disa qytete në vijim të intereset të palëve të tjera, të aktorëve bashkëpunëtor. Ne shohim gjithmonë më shumë interes, kështu që unë do më shpresoj shumë që dhe mendoj që një nga pikat e forta është rritja e ndërgjegjësimit njëherë për këtë projekt dhe shpresoj shumë që të mirë pritet dhe të rrisë sadopak edukimin digital që kanë për cilët kanë nevojë fëmijët, të rinj, të gjithë. Që jam e bindur që patjetër do të është përshafuar dhe do të përshafohet edhe më shumë, se tashmë të rinj dhe fëmijët janë shumë të lidhur me teknologjinë, edhe shumë të aftë, duke qenë se janë ashtu aftë në për këto TikTok. Gjithë aplikacionet e tjera, mendoj që kjo aftësia dhe përpjekësia mund të zhvillohet edhe më shumë. Me thënë të drejtën, unë ndihem shumë plakaruqe për nivelin teknologjik. Jemi njësoj. Kështu që prandaj shohim shumë impakt tek gjërat e vogla që i ofrojmë te bibliotekë dhe për ta domethënë është diçka që më mirë këtë asetun e kam parë në internet, do të tipo ma sjell këtu, do pak më sjellim pranë. Jo të gjithë kanë mundësi. Kjo është një mundësi e mirë edhe për njerëzit që nuk munden ta kenë. Po jo ofrohet mundësia të gjithëve. Akses teknologjik, kështu që. Paula, unë falenderoj shumë që ishe me ne këtë mëngjes. Do të uroja gëzuar dhe një vit sa më të bardhë dhe përgëzime për këtë nismë kaq të bukur. Gëzuar, faleminderit, gëzuar dhe ju. Faleminderit.